përshëndetje për juve të prezant që ka jeni këtu, përshëndetje në dëgjuse 3RW Radio Rapsodit, në dëgjuse në dëruar të Radio Lirijes, Radio Zërit të Orbit, edhe Radio Lirës. Sonë të kam knarësin që spontanisht edhe e takuva një njeri shumë e merita, pikesh një duel të Isen Bosha, në udhën e Isen Boshës, ku unë e mora guximin t'ja bëj disa pyetje këtij njeri me shumë lera. Ky është Rapsodi i Kumbit, i merr si Leçoni. Mirë mbrëma, pasime. Mirë mbrëma, e turri dhera për nderimin e për respektin që më bën ti me shoqërinë tonë, edhe jam i nderuar që jam këtu në lodhin e Agustos Boshës. I falenderoj djemë të pishinit. Edhe këta vjetë që shumë e kolegë gjithë shenë këto, i falenderoj. Unë jam i, që shme thoi, jam i ndërëm që jam në mesin e këtyne kolegëve, e shumë falenderit edhe për e kjesi, më bon pyytin mu, në është asmej me të përgjith, sa duhet, po, falenderit shumë. Jo, pa që i merë, unë nuk do të baj pyytje shumë shtira, se e di më është në kuën, mirë për kështu. Me siguri ata, 80% të moshës pjekur ju njofin juve, si kusini këtonën, gjemë të sirë në qonë. Po për mësë me hupën ajo, lera juve, si familje, me tradit, unë këtë intervjistë dhe të bëj, edhe thashe dhe maherë që intervjistë kanë me skatë radio edhe mes YouTube dhe tjetë. Kështu bëcaj me, kur keni fillu në një jo te si individ, mësë njëhes pëhim ka ata tjetë bëzni, vetëm te si individ, kur e kërru për e herë parë që të lije, apo primin, apo cërës vege një këra për pare mes. Vëllaj, në tonë drejten, unë e jo më linë, atë në Blesja, për të më thonë, jari maj mali i babës, unë jam po i parit mi. Vëllaj, ako i vetëm, s'ka pas vëllaj. E ka pos, nga dhe shumë, po të gjithë kushtë të ljollin e vetë, po kur i ku morë në 5-6 vjetë, ku ka shku të mishë të shumë, a i ka morë gjithë morë në vitë. Qasë si kanë lënë o të cukur mua, qasë të moshë, po mu baba mërti me vjetë i gjithë. Ta një fillova minimu ka pak milion, së mujt minimu sa duhet atine, po dhe të për 7-8 vjetë, jo kongëtari forë, që kongëtari forë të ne. Qëtër e fillova me ta mi këtë unë, dërë që i kifle që me ta, bërbërë, jo bërbërë, me të insaurit, unë e natë të me ta i një bëjshë. I theshën kërësit, nëllë e vetë janë jemë zonin, nëllë e nishe e nëllë, a e nëllë kërë unë e me një herëtën, po, po përse nëllë, po, të vike morë atër i shahin, e në ta që është po fillojnë. Pastaj jo, si vlozën, pasmoni, barimi, veqa, komplet të jo, vatë vafi ujtë, gjithë shkut për përkam bogës. Edhe konga e porë, për teksi t'juj, në bunë, si vlozën, qëla konga është? Vëllojnë apë të morë, i bobës mësem, e me asmonit të rjenit shumë me knu. Kongë mërje mirë, bële që me, gjithë të lipare. Po se edhe ku, o kom pati? Ishtë ashtu nja, po janë njësëm për të shenë në përvoda, këmi knu kongë. Po tekstit e kongë, sa e ka bu në herë prej juve, prej vlasnive, Brahimin të i tekst kongë, sa e ka bu një kongë që e ka bu Brahimin, vete ka shkru edhe ju e keni knu. Po, po shumë. Po shumë për ty njën me letra që i ka shkru Brahimi, që i kemi kënona. Po e të njështë. Më pasur që më interesën, më interesën edhe për më të gjumës të dhe për ata që të të gjumë në situbës. A kujtohet konga e por që i ka shkru tekstin Brahimi, me dorë vetë edhe jo e keni interpretu mes publikit. A të kujtohet konga, si konga, cëla konga? Kujtohet, e këne ke për Isabegin e ka pashu një konga. Për shotë e Galicën e ka përshkru një kohë, për flamurin strellë që e kdoj të shpuntarët e ka shkru Brahim edhe kemi kdo në ato të borë. Kamen e Nikolekës, Nikolekës mor një zi, që ka mor mine Kosovë, i ka shkru edhe i ka kdo Brahim edhe në me ta, e shumë kohë tjera, to një më mastojnë për këto të gotët,
Tas han pas diset pa ojse se marise i ka... Ai ka shkru shumë pa, dhe i kemi kënu në bashkë me ta. Njerë shumë për diti. Në cejme, për këtë kohë, një kohë e gjatë në publik, me popën, s'ka me ndarë pas të më thësë, a i rovë lera për klorit, që to bashkë më interesën se me të vërtet është konë një kohë e paku për si rapsën. A romet moda, të duk që romet moda, apo gradualisht? Që vlera, nuk i ka rom vlera. Nuk i ka rom vlera. Por, kohë ndryshojnë. Në ndryshu kohë. Ta shtriti dojnë do kohë ma modelën e pak. Dojnë pak me paka së këndojnë. Jo vishë me lgunë, po dojnë edhe me paka. Me paka. Se vlera, nuk u bjenë, nuk u bjenë për kjojnë. Po në kohë dhe kam të keqe, po kur kënohet mirë, qdo kohë është e mirë. Qdo kohë është e mirë, pa marë për asë shfar tekste, kur e kënohet mirë, e dënë publiku, e dënë pohë. Për njërës, në përgjithësi rapsat, dhe ja shumica jem këto rapsat, dhe të e mërë, unë e para 5 vitë, 6 vitë të komponu me një radio, me kënohet radio rapsatit. Kër jam hinë atë radio, i ka pas 17 në dëgjohë, 17 vete ka në gusë. Ska pas. Sët e në dëgjohën atë radio, nëmë me shifra që i kanë vejt i konos 12.000 dëgjohës, që i kyqen, kër jam drejt për drejtin me rapsët. Mu për më doket, një kohë ka staknu publi për klerë mje, po tash prapën ngritën. A ta mërmeni edhe ty që është eftër? E vërtetë, mësë e vërtetë që ngritën e gojnë, kanë milgu gjithë më vëllaj në kohë. Edhe dritë, kërë shkërën, kërë hibë në kërë trive, shumë kënë të rapsatëve i ngojnë edhe të i shumë. Shumë i ngojnë. I ngojnë se tash për vjetë ju pjekë, për ngojnë histori, nuk për dojnë me ngojnë, tash vishë ka pashe, për dojnë me ngojnë dhe histori, shka ka posë për para, nuk u blifta. Sa të sebe, une këmë bojnë intervista dhe me luftetarë të që kësë, luftës fundit e kampionë. Shumica e luftetarëve që ju ka vro kolegu vlau në vitë frontit, gjithë me jam deklarue se me këngë, duke këndu këngë në folklorike dhe kam jetë aty për aty në vitë frontit. A të mërmenja që ju jeni ata, ti më të bëjkit vite që unë shumë me ndëgju dhe akumbonët, a të mërmenja që këtë këngë të juve edhe janë këngë një pretext që shumë e rinia u kyqë. Mësë e vërteto, po tashme njësë me iun e Fortvel, tashme besa si kongëtar, për mërë lëmë temë, si kongëtar vëlloj, nuk, së më mërmena si zavëndësot ma. Edhe, që shme thonë me kongë dveta, edhe me kongë dëbabës vetë, edhe me kongë tonë, edhe pjerë pësotve tjerë, aja ka po zemrën plët gudzim, një raj më spari. Tani që edhe shokët e tina e kanë përkro ham, kongën, këj ham, kongëtarë vëllaj thujë si maj mjeri, edhe një dok pak një që konga, shko edhe në luft, edhe një, e ta shato për besojën e si edhe tjerë të rritë, që ka një luft, një një me historinë e kumbit vetë. Të ngu historinë e kumbit me, e kanë ditë qëka është e vetja. Ashtu. Për të e merë edhe ditë qëka dhe ishtë më thonëm me para luftës, krejtë e dimna, para luftës, është bërë dorëtve për shumë 400 vetë. Atë kanë ndonë në njerë, në njerë, misi i një ullë, atë ka orë rodha për me a thonë renit kombës, strupës, edhe më të nga trupë, atë për atë. Po qëshë, po qëshë e më borë, bëdoj. Bërë është një kohë për s'pëdu me e bërmend të ashemi, po një strofë, e kërë e kërë smohë, një dytë strofë e mërë shone. E kreve i strofë e vetë të shone. Edhe për e njësë i fjallën e parë. Sënë dalë për i fjallën e parë, mo, vesh. Po të ashme njëllë, kërë, po ja bëjmë me kërë, ojë edhe të i rosë arkesë, jo për më bërmendën më nërë mu. Edhe, me kë Vesh në fjallën të parë, edhe unë përdo më kryo edhe strofin të anë e dy, pa e thonë së të fjallën kërë që
Kur pa më këshiu t'i kur e rrëke dhe shpozo ka ma pa t'ja po përshë s'ka më përshë. Dhe e pa që shka të më përshë. Ka ma përshë. Gjusë që se njëse vetin atë ku t'uke. Po kesh ku shem ljane atë kesh ku. Kesh ku shem ljane. Po përshë të sa pak. Po ka pas ku shem pulla në po. Në të me, për një rëtë shumë, se me të vërtet i ka shumë rëpset sonë të këto edhe qërë kjena mini edhe këta. Se unë e përëndërë shumë, zdeshtën me të bojë intervjitë qo që më të mundu shumë, e mirë për qëtu, po të aqepë që me pyte që me mërë, se këto radje e kanë politikën e vetë dhe i rrujnë ato dhe më hëpë resë pas vrezi. Për cilë të qëju në këtë radje me luta e që luta me tjetë këtë rëpukët, jesin atë. Edhe kjo e sondit, besë e shpresej të tjetë atë po edhe pse edhe në YouTube ata që dojnë me këshirë këtë intervjisë që e kona me ty. Kështu e që më të thonë në rrugë një kongë të që më të përqilë të kërë me një diskasë për të gështoj, se nështë e je lodhën edhe a Marokë e jam o ko paun të prej që ke intervjisë një kongë në shku, qëllë ato një strop, prej të je më njësë të ashtë. Qështë e zbërë? Hadë basenarë. Paun të prej që ke intervjisë, qështë që të ashtë me një herë një kongë një strop. Në po thëmë, në te për për një të pashkan gjitë. E da i kem pas të ku pas me në dijen. Po nga që e kene kohë, po një miljoti, pak më ndojë që e super marrëshe në gjetër. A e kene kështo. O nërkesh në gjumë të porë, ftyra jo të mërë nërmen. Kër filla gjumi me mdoll, qila sytës po shkërken. Elbasan qyteti bukur për vjedis të shyperis. O dje me vojza për si flutur i marshin dibra të liris. Bogor, çekil, kitë për jetë.